Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Portreti i Gjestit shfaqet në ekranet gjigante të Nju Jorkut, pas incidentit të rëndë që ndodhi dje, ku konkurrenti Jozi goditi me shuplakë Gjestin gjatë një transmetimi të drejtpërdrejtë, rrjetet sociale janë përfshirë nga reagime të shumta. Fansat dhe figura të njohura nga bota e artit dhe showbizit shqiptar kanë shprehur indinjatën e tyre, duke e cilësuar aktin si të papranueshëm dhe duke kërkuar që Jozi të përballet me pasojat ligjore të veprimit të tij. Në shenjë solidariteti në qytetin e Nju Jorkut, portreti i Gjestit është shfaqur në disa ekrane gjigante me mbishkrimin, E gjithë Amerika është me ty Gjest. Ky veprim është komentuar gjerësisht si një simbolikë e fuqishme mbështetjeje ndaj një figure që për shumë ndjekës përfaqëson qëndrueshmërinë dhe dinjitetin përballë dhunës.